A mendon që duhet kishte më shumë broja në këtë European? Ani e thot gjithë Shqipëria, gjithë tifozëria në korë 50.000 veta në sinkron me ndimesh, nuk janë rastësisht besoj. Një zërat ndryshëm apo zërat e rrjeteve sociale nuk po ja vëm re, por kur janë 50.000 veta në sinkron është një diçka që është një shprehje që thot Mehmeti ka folur Shurdhit që Çorri i Verbëri ka parë brojën duke luajtur futboll. Lon, talenti e vën vështirësi trajnerin, që është e vërteta. Dhe normalisht talenti fiton dhe mbi trajnerin nga njerë. Normalisht, kur Sadiumi e tha rretë, si shtë edhe Andi, e një futbolist, normalisht dhe në fund të fundit, ky futbol për publikun luat. Normalisht, unë do kisha shumë dëshirë, kuptohë trajnerës personisë dhe ka bërë zjedin e ti që aktivizoj Dakun me Kroacin, por që normalisht, kur pash Kroacin edhe në avantaj, pra mërojtët ansorë shkuan shumë lartë, thash, shpresoj që tjetë momenti i brojë, sepse hapsirat ishë shumë të mbladë. Normalisht, ishte momenti fix për brojën, por që mos mendojmë që ndrosha i ka bërë një, po thëmë, jo zgjedhjen e duhur, sepse trajneri është në trysni të madhe, ka një person të madhe, edhe i mundohë që e pas e jetë bëjët rotacionin e ti, ishtu që... Mirë, pa jo, ndesha me Kroacin, që u zhduk fajë broja, të letë me ndosh të dhe taludosh, pa dashur që të bëhesh si imaginar, që ka diçka që nuk shkon, sepse... Janë edhe statusit e brojës, që të regojnë që diçka bluhet aty brënda, apo jo? Oke, për në patë ditur gjë, sështë minut flasim, ne e prekim përcifta, po. Duke analizuar deklaratën, a i përgëzoj vetëm Muçin dhe Mitajn. I prekim... Dhe la pjesën tjetër jashtë. I prekim përcifta. Ka diçka që nuk funksionon, edhe si gazetarë. Flasim... Mësirë vetëm të kërulli menageri. Po të flasim qatë gjojmë... Jo, si mund të analizosh deklaratën? Kupton diçka, ty është për te i fjalve që thuan. Tani, unë kuptoj që i s'ka raportet mija me shokët e ekipin, që ose për me vetëm dy aty. A kemi, po... Shokë kuptoj. A kemi grupe në ekipin komptar? Gjithmonë kanë egzistuar. A ndikojnë këto që një ose dikush tjetër të luaj me pak më shumë? Më kujtohet, kër kam vizituar grubëllimet, qënë kodë dhe më dhenë, dhe bëdhe shumë pështypje, së përduat prek e emra, se tashmë ato shumica ka edhe nga lënë futbolin. Shikoja... Ne jemi një, kemi slogan e famshëm, po shikoja Kosovarët bashk dhe Shqiptarët bashk. Shqiptarët e Kosovës, Shqiptarët e Maqedonisë? Mirë, unë thash, jemi një, pas taj bëra Kosovarë, Shqiptarë që tarit kuptojnë njerës dhe të mendimin që unë po shpreja. Dhe i shikoja që ishin grupe. Këto do të egzistojnë gjithmonë, se si është politika e Federatës Shqiptarë Futbolit, aftësia e trajnerit që të grupë të mbaj bashkuar, kjo është tjetër problem. Këto grupe egzistojnë edhe në komtarë mund dha, jo vetëm në tek Shqipëria, dhe më thënë. Por që me që prejkën Federatën Shqiptarë Futbolit, unë dhe mendoj që këto vitet e fundit është bërë një punë shumë e mirë. Kur është për të kritikuar, duhet të kritikojmë, kur është për të lavdruar, duhet të lavdrojmë.